Apo luajnë Edi dhe Ada, zbulohet se ishin takuar jashtë programit. Çfarë po ndodh me dyshen që janë bërë blok dhe nuk flasin më? Edi dhe Ada janë një nga dyshet më simpatike që morën pëlqyeshmërinë e publikut që në takimin e tyre të parë. Takimi që u duk se shkoi për mrekulli. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku kishte goxha afrimitet dhe nuk pati fund të mirë. Dy ditë më vonë dyshja papritur në studio zbuluan se nuk flistin më me njëri tjetrin dhe se janë bërë blok në Instagram. Ada tha se kjo erdhi si pasojë se Edi kishte thënë se nuk më pëlqen asnjëra nga gocat, gjë e cila u mohua nga konkurrenti. Të pyetur nga Bora dhe Ariani se çfarë po ndodh realisht mes tyre, ata si padashje zbuluan se ishin takuar edhe para nisjes së programit dhe blok janë bërë nuk po gënjejnë. Me fjalë të ndryshme nga njëri tjetri, dyshja ngritën dyshimet e Arianit, por dhe konkurrentëve të tjerë, se diçka po fshihet ose po luajnë për vëmendje. Kjo situatë e paqartë nga Bora u la për të diskutuar në një moment tjetër në program.